kemi ende shumë për të bë, kemi ende shumë sfida për të kalu bashkarisht, kemi ende shumë sfida të reja të cilat do të na presin në këtë vit dhe viteve të ardhme, por gëzon fakti që ka pas një konsolidim pothuajse të përgjithshëm brenda komunitetit basketbollit. Jemi rrit të gjithë bashkë dhe kjo është një gjë e mirë. Si mund të shkojmë tutje bashkarisht, ju lutem na drejtoni, neve na keni në dispozicion, por më kisha dashur po shumë a shumë për krahje në të gjitha nivellet e zhvillimit sportit tonë.